e për ëndrrën që nuk i realizua kur, flet këngëtari Valon Shehut. Ëndrrat e një fëmije janë shumë të mëdhaja, përveç që janë shumë të mëdhaja, ka edhe shumë. Po, ajo shakon ma kërësoria, që mu ka realizu, që mu i me thonë fëmini Ëndrra, që kom baru shkollë e liherë, se mi më konë pak si fëmi problematik si më konë një shkollë, se kom pas shumë me zërë, që ajo konë Ëndrra e me përmi kry shkollën, tjetra shakon, edhe që kom kryu rreth mirë, panëvarësi që i kom pas 50 shokë, po në ditë sotit për qëtën e 50-ve, më kanë metë 2. Që kjo është Ëndrra që mu ka realizu mu, personalisht. A një Ëndrrë që e kom, edhe që punem i realizu, për momentin jëmë të obo një kongë, se unë e kom një studio time personale, etno music, jëmë të punu për momentin aty, të kryu i kongë edhe i videoklip. Kjo është Ëndrrra për momentin. Po i kom edhe atë 200 shera në radhë. Mesën FILT, për më shumë video si kjo, juftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.